Duke konsideruar fjalën si një armë të fort, Genti zgjedh që njerëz të rëndësishëm në jetën e tij dhe copëzat të jetës së tij gjithashtu, t'i përshkruaj në një mënyrë të veçantë, ndërsa tregon më shumë edhe për emrat me të cilët thërret fëmijët dhe bashkëshorten. Fjala që përshkruan regjisorin Altin Basha. Është një lum më i qetë, më i madh, një Danub. Një Danub. Urim Aliaj, fjala për Urim Aliaj. Urimi do bëjë një karrierë shumë të mirë, jam i bindur për këtë gjë sepse e karakterizon një thjeshtësi e një djali i cili e do këtë punë, e dashuron. Fjala e parë që ke thënë Gent, cila ka qenë? Kam përshtymin duhet kemi qenë aty shumë llafazane. Pra ka qenë gjë i vogël. Kam qenë, por një fjalë që unë thoja për Sparti, ma kujtoi sot e kësaj dite, e thoja keq, e thoja kakiç, jo çekiç në kopësht. Patë më të përshkruan këto, kam qenë natyrë shumë kurioze dhe shumë imitoja zhurmat e luftave, filmat. Nuk pushon të thosh normale, nuk ndryshe nga vllai Merioni që ka qenë natyrë më e qetë. Ke qenë shumë lafazan, shumë lafazan. Fjala e preferuar? Unë i përdor këto fjalët zemër, shpirt, dashni, me kalamajt gje epitetet ndryshme, gocën e thras Shato, e thras Stitch, e thras Danielin, në celular e kam Ocho, tet, pra, i kam shumë qefti, jap, dhe mon, nuk duhet të jemi varfër në fjalë, pra okay. Duhet të jap koloritet ndryshme fjalës, sepse fjala është gjë shumë e madhe. Të fjalët të kanë lindur me kalimin e kohës, janë sa jesa, janë pseudonime, janë sa jesa, janë lidhje me... Shumë vajza që është shumë kur e thras Stitch, e kupton ose nga personazhi i filmit. Shato është një fjalë që kam pas dëgjuar babain tim që i thriste, si më thon vllajt ti ose motrës ti Shato. Nuk është një fjalë pa sens, po e kam dëgjuar shpesh në fëmin në familjen tonë. O Shato, e kupton kuptimin si thon o loçk. Nuk e di. Okay. Asu nuk e di sot kësaj dite pse e përdorte babai me vëllezrit e tij apo me motrat e veta. Mm. Për shembull Aiden për gdhëli e thrasë në mbjem, e thrasë Quber. E kupton pra, sa nga njerë më thonë njerë, për kipëse thrasë Quber. Pra, gjithmonë jam munduar të gjej gjëra që i kemi ne tonat në fjalë, pra, personale, jo të përgjithshme. Fjalë që do të përshkruan të punën të ndë. Unë televizionin e kam quaj gjithmonë një spital psikomediatik. Televizioni është një torno e madhe që punon, e kupton pra, dhe shumë e vështirë, është një uzinë e madhe që punon oraret, koha, regjistrime, kamera, drita, gjitha gjëra, pra është një punë e cila nuk ta jep shumë komoditetin të ulet dhe të mendosh, siç ta jep teatri. Nuk ta jep televizioni komoditetin për të ulur dhe për të menduar, për të ulur dhe për të qetësuar dhe për të marrë frymë dhe për të zhytur në atë që do bën. Unë kam gjetë një zgjidhje tjetër personale, e bëj me energji, e bëj me puls. Ta them të drejtën, në renditje unë do vija teatr, televizion, filmin e vet fundit. Filmi është shumë më i fat. Teksa kthehet pas në kohë, Genti kujton me plot emocion edhe fjalet e para të fëmijëve të tij dhe momentet emocionuese teksa i sheh ata të rriten. Djala e parë që ka thënë Danieli, djale. Danieli ka qenë natyrë ndryshe nga Arja, ka qenë pak më i llastuar se Arja. Fjalet e para të fëmijëve të llastuar janë dua këtë apo dua këtë, ma blej këtë. Po mami, babi. Okay. Unë kam qenë atko duke punuar një shfaqje në duke dhënë shfaqje në Sarandë dhe Aida më sjell sapo kishin dalë celularë që mund të çonin video. Po. Dhe më çoi një video që ai thoshte baba dhe un kam qarë si lop, nuk di të ta shpjegoj. Arja është bateria ime që më karikon çdo ditë. Arja është kaq e lidhur me mua. Nëse ke parasysh, në natyrë është gjithmonë një rinoceront me një zog të vogël sipër i cili jemi unë ve Arja. Dhe me humor i thoja se ajo kishte shfaqje paralelisht me mua, 4 metra rreth. Dhe unë ngacmoj e thoshe ma ke marr publikun, e s'po m'vjen publiku në sallë, se kanë ardhur të gjithë këty, edhe takoheshim në të njëjtin orar në shtëpi. Ajo vinte e lodhur nga shfaqja vetëm nga shfaqja ime, kështu që po e shijoj shumë këtë. Futje në Arjes në art, e dua shumë, e kam shumë qef. Dhe fjalla parë cila ka qenë Arja? Arja... Nuk është si kemi majtëmën, në përgjithësi kemi video me ecjen e parë dhe me notin e parë, por që këto fjallë kanë qenë mama, baba... Mes shumë gjërave që thuen, e atyre që nuk i dëgjojmë prej kohësh, Genti tregon se cilat janë disa fjalë që i mungojnë, ndërsa thot se sa të rëndësishme e konsideron fjalën. Ndër të tjera, pas shumë fjalëve që o than, Genti tregon edhe se ku e sheh veten kur ai të jetë 65 vjeç.
Fjala që të mungon më tepër, Gen. Fjala që më mungon më tepër është koha. Fjala që nuk thua kur. Unë mund të jem një natyrë që e mbaj për brenda, tërhiqem edhe të bëj me kuptuar në mënyrë shumë delikate që jo të urrej, po që nuk kam ndërmend të kem asnjë lloj qasje me ty. Është një fjalë që unë kam përdor pothuajse asnjëherë në jetën time, asnjëherë. Se mbaj mend, ja kem thon dikujt të urrej në fytyrë. Ose nuk dua të të shoh më, apo të urrej, apo së më dil më parasysh. Jam kujdesur aq sa kam mundur gjithmonë të mos t'ia them tjetër ato fjalë që nuk do doja të më thoshte dikush mua. Fjala është shumë e fortë. Fjala është gjua tha kocka skafa apo kocka fyen. Kështu që njerëzit nganjëherë, edhe sigurisht edhe unë e kaloj limitin. Për shembull, mund ta kem tepruar me një policë në rrugë, mund ta kem tepruar me një nuk e di, me një shok, me një dashamir, por sigurisht nganjëherë pendohem shumë për fjalët që nxjerr sepse të duket sikur s'lën shenjë, po lën shumë shenjë.